Struktura drejtuese të Partisë Demokratike të Kosovës ende nuk kanë biseduar në lidhje me procesin për zgjedhjen e kryetarit të ri, nëse Hashim Thaçi bëhet president. Të paktën kështu ka deklaruar nën kryetari i PDK-s, Enver Hoxhaj. Përderisa zoti Thaçi është kryetari i partisë, ne nuk kemi biseduar dhe nuk do të bisedojmë Partinë Demokratike se kush do ta pason postën e tij të kryetarit. Por po ashtu nuk kemi biseduar se a do të ndodhë ndryshime në qeveri dhe cilat do të jenë këto ndryshime në qeveri. Qëfar mund thëmë është që zgjedhja e kryetarit Partisë Demokratike e ishë kryeministit tha që në pozitën e presidentit e vendit do të jetë fuqizim i shtetit të Kosovës, do të jetë një adresë fuqishme ndërkombëtare. Këto komente Hoxha i bëri pas takimit që kishte me këshilltarin e kongresistin Amerikan, Elliot Engel, Jason Steinbaum dhe me antarët e Komisionit për punë të jashtme. Sa i përket caktimit të datës së zgjedhjes së presidentit, Hoxha i deklaroi se kjo çështje i takon kryetarit të kuvendit dhe kryesisë së kuvendit dhe te i kalon mandatin e kryetarit të komisionit. Biseduam që të themelohet një të ardhme të afërt pranë Kongresit Amerikan, po dhe pranë Parlamentit të Kosovës, grupet e miqësisë të cilat duhet të thellojnë bashkëpunimin mes Kongresit dhe Parlamentit të Kosovës. Biseduam para se si bashkëpunimi jonë bilateral të jetë më i fuqishëm, po ta kem shtetin Amerikanë edhe pranë arsimin e Kosovës në NATO, edhe pranë arsimin e Kosovës në bashkim evropian dhe se si në një të ardhme të afërt shteti Amerikanët të zhërohet edhe në shtetit të sektorit ekonomisë dhe të sektorëve të tjerë. Ndërsa duke folur për takimin me Steinbaum, Hoxha i tha se pikë kyçe takimit ishte që bashkëpunimi bilateral mes dy vendeve të jetë më i fuqishëm. Në këtë takim mori pjesë edhe Zafir Berisha nga Nisma për Kosovën.